لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده وحبيبه ورسوله صلوات ربي وسلامه عليه الى يوم الدين. Vllazën të nderuam, xhamatlitë të respektuam, të gjitha falënderimet dhe të lavdit i takojnë vetëm Allahut të Dhul Xhelal. I lutem dhe i përgjarohem madhërisë së Tij. Është i vetëm dhe është i veçantë. Nuk ka zot tjetër përveç Tij. Përshëndetje dhe shumë selamet i adresoj për vullën e pejgamberis, për Muhammedin alayhi salatu wassalam, shpëtimtar i mbar njerëzis. Kur erdhi Muhammedi alayhi salam në Medinë, i takoi çifotët, të cilët e agjeronin ditën e shtune, dhe i pyeti: "Pse po agjeroni këtë ditë ju, o bit e Israilit?" Ata thanë: "Jemi duke e agjeru se Musa alayhi salam ka shpëtu, Allahu e ka shpëtu në këtë ditën e Ashurës, i ka shpëtu Allahu Musën edhe krejt besimtarët prej Firaunit dhe ushtrisë së tij." Atëherë tha Muhamedi alayhis salam: "Ana ahqqu bi Musa minkum." Unë tha jam më meritori ndaj Musaut se sa ju, se unë jam në fenë e tij, unë jam besimin e tij, besimi i tij, besimi jam është një. Atëherë tha, nëse kisha pas mundësi vitin e ardhshëm me agjeru, do ta agjeroja një ditë para kësaj dite, ose do ta pasoja një ditë pas kësaj dite. Kështu që vllazën të dashur, do të flasum pak në lidhur me këtë ngjarje historike, sepse historia, të dashurit e mi, është një element të gjithë popujt i bën të mburrën. Ata që kanë për të lavdu, atu kanë mu referu. Ata që dojnë të ardhmen e bejve dhe bijave të tyne me ndërtu, nuk kanë qare prej historisë së kaluar me marrë mësime dhe udhëzime dhe urtësi, mënyrë që të ardhmen fëmijët tanë atje dhe ashtu me ndërtu. Për shkak se e ardhmja e ka temel të kaluarën. Nëse kemi temelin e shnosh me emën të Zotit, e ardhmja i takon durët Allahut, por Allahu do t'ja u lehtësoj beve dhe bijave tona që ta ndërtojnë të ardhmen e tyre me halalin, për cilin nëse ne kemi kontribu në temelet e së kaluarës son. Kështu që besimi në Allahun bën mrekulli. Ai që beson Allahun, shiqa, thot Allahu me Kur'an, të gjithë pejgambert Allahut kanë thirr: "U'budullaha ma lakum min ilahin ghayru." Ka thonë, ju adhuroni Allahun, nuk keni zot tjetër o njerëz përveç Allahut. Allahu është Zoti juaj. Këtu është thirrja e krejt pejgamberëve, është në një pikë, është diçka begati e madhe. Rune bre, rune se Zoti na e ka thonë, po pasha Zoti që s'dina me rujt na e merr. Pasha Allah e hu, po më vllazët e mi. Edhe vllazën i nderuar i Musa alayhis salam, atë çfarë sikleti ka qenë. Hajde tash im shëlëm syt për një moment. Unë dhe ti bashkë po menojmë për një çast. E ngrita gjithë këtë milet më morë mas meje. Edhe më besum, faleminderes për juve, më besut. Erdhë me mu. Ushtria po na njek 1.600.000 ushtar. Po na njekun. Kretë jemi të rëthum. O, nuk kena ka me ikë. Na që na konë në për luftra, e dim që ka do me thonë kje punë. Ti je i rëthum. Nuk i shansë teorike, matematikore, ushtarake. Ti me pështu, nuk i mundësi. Veç aj që në qila i mundë të pështu. Veç aj, gjelalu, veç aj është i madhë. Aj është zatë, aj është kryus. Ai nuk e dorë për ti, ai të këqyrë ty që apo bënë. Kur mos u dërzo për i zetë Zotit. Ai është me ty. Edhe tash për një qasë të dashurit e mi. Po quhen popli, po ju gjuhen Musës: "Hej Mus, o Musa, pa përshë që na morën qafë burë. Pa e di që këta kanë me na mytë, me na prej, me na gri. Po këta neve na kanë prej, që të shku me aqu, jeni e më rëzu, më ka rëzu gëta, ma ka vrejë vëllahun.
po ky mi ka mytë e vëllat, po ky mi ka dhunu gra e fëmijë e krejt. Ky pushtet diktatorial, nuk një historia në botë çfarë diktature ka pas Firauni kundrejt Benu Israilve. E tash të na morën qafë, po ta kanë me na prej, me na gri. Çfarë vllaznin ngarkesë ka pas Musa a.s. Edhe në atë çast e ka çugishtin për pjetë, ka thonë Allahu inna rabbi seyahdin. Zoti jam, ka thonë, ka më mnimu, nuk më lenë pa mbo zgjidhje. Vesh një moment, tak nale. Po dolëm të Muhammed a.s. Edhe Muhammed a.s. ka pas një krizë t'illë. Po ka qenë vesh me Abu Bekrin. A Musa a.s. ka qenë me miliona besimtarë. Musa a.s. po thotë, Zoti jam është me mu. A Muhammed a.s. veç vetë, e me Abu Bekrin, për i thëtë Abu Bekrit, për i thëtë, o Muhammed, o ja Rasulullah, o veç me lëshu kryt këta, me gabu, veç me lëshu kryt, ka kont e ty, veç me këshyri, me thonë, a i kom lidhë të e ata diçka, të e të këpucave, që ta ushtria e Abu Gjehlit që pe njekën, pejgamberin a.s. me likvidu, thotë kanë me na po. Qa po thotë pejgamberi a.s. I qetë. Qa po thotë? Ka thonë, mos ki frikë, se Zoti jam, është Allahu, inna Allahe ma'na, Zoti është me neve. Ku është tash këtu një gjajshmeri? Pejgamberi veç vetë me Abu Bekrin, po thotë, Allah është me neve. Qëre, Allah është me neve. Musa a.s. me gjithë atë milet, me gjithë atë popull të madhë, po thotë, Zoti jam është me mu. Nuk po thotë, Zoti jam është me neve, po thotë, Zoti jam me mu. Ka thonë djetarët, pse ky vetëm tha Zoti jam është me neve, Muhammed a.s. A ky me gjithë këtë halk, tha Zoti është me mu. Ka dosh me kallëzu Musa a.s. që këta numri madhë së të krymë punë të Zoti. Të Zoti të krymë punë rrijal, burra, që la yakhafuna fillahi lawmata laim, që nuk i kanë frikë kujt pas Allahut dhul xhelal, cilët janë njerëz të paqës, janë njerëz të sigurisë, janë njerëz të fjalës, janë njerëz të besës, janë njerëz të muhabetit. Kur i lyp lufta i ki, kur i lyp paqja i ki, janë njerëz të muhabetit, janë njerëz që kur të thojnë fjalë nuk e bojnë dy. Këta janë njerëz. E Musa a.s. si kur ka dasht me i thonë Allahut, Zoti jam, bëma një qare se unë veç ty të kam. S'po ta kërkone më se, i kam gju. Hej, na morën qafë, po të njëjtit e dashurit e mi, kër e ka përcyl detin, kanë fillu me adhuru lëpën, e dinjet në ngjarje. Se mos me paston Musa a.s. qëtë fjallë, unë e kisha menu si lexues tash mas 3000 vjetë, se tash e 3000 vjetë ke ka ndodhë. Tash e 3000 vjetë, e kishe morë e kishe lexuar Kur'an, qysh këta njerëz e kanë po mrekullinë e Zotit, e kanë po Firaunin të umytë në deti, edhe prapë si ka përcy, ja ka nisë me i bo shirkë Zotit, qysh ka mundësi kja. E për këtë arsye ka thonë Musa a.s. Inna rabbi seyahdin, Zoti jam mu, nuk më lenë mu pa më udhëzu, pa më një mu. E ka ditë, Muhammed a.s. ka besu se ka thonë, unë ka me pos umet, burra, cilët kanë me konë në rrugën e Allahut, cilët nuk lëshojnë pe në udhëzimin e tyre drejt kënaqësisë Allahut. Këtu të dashurit e mi, juve për ju thamë, a jemi na për atë që ka shpresu Muhammed a.s. me kesh ardhje? Ja, nuk jemi. Nuk jemi sa duhet. Nuk jemi ku duhet. A kena mundësi me konë? Po shumë kena mundësi me konë. A me anisna me vajtu pëse nuk jena qysh duhet dhe sa duhet? Jo. E qka me bo? Na duhet me synu për atë qka duhet na mu bo. Për atë qka ka pos pejgamberi unë a.s. qef që ka thonë kanë me ardhë dë, kanë me pos imamin sa 50 Ebu Bekra, sa 50 Omera, sa 50 Osmana, sa 50 Alija. E që ata na duhet me konë. Na duhet me konë. Ti tregojmë botës se na jemi njerëz të disiplinës, të punës, të aktivitetit, të angazhimit. Prandaj, kur gjumos mushu me mojtë men, për ngjarjes së badhështore të Musës a.s. një munu me mojtë men, se Allahu Gjelle Gjelaluhu nuk e len pat një mu nëse ti e mon disiplinën dhe regullin dhe nuk dorëzohesh para asnjë sfide, por gjithmonë synon. Thu, Zoti ka më mnimu, Zoti ka më bashku, Zoti ka më lecu, unë nuk e di, po e di që Zoti mundet. E
kur ti thu qështu, edhe të njëjtën kohë nuk ndale se kërkuari, se hulumtuari, qoftë për mjekim, qoftë për shërim, qoftë për ndërtim, qoftë për nafak, qoftë për çka do të qoftë këtë dynjë, ti nuk nalesh. An matematikat e tua njerëzore, toksore nuk e rruk jo, ja ke nuk e rruk. Janë do matematika tjera. Ato e rrukën veç me iman. Ato e rruk me iman, nuk e rruk me laps. Ja me laps e merr të gjithë ditën, munduesh me shkru, nuk e rruk të dashurit e mi, por e rruk me iman. Ja Rabbi na mundsof me iman, me ja qëllu edhe gjithmonë më gëzu. Faleminderit shumë vëmendje, qofshit bekum, Zoti ju rujt. A pesheni vllazni sa kënaqësi është mi marr mi lidh ajetet e Kur'anit, ngjarjet me ngjarje, çka nxjerr në përfitim, çka del në pa urtësi që pasha Allahun. Për këtë arsye kur të lexosh tash pas 1442 viteve, thu subhanallah. Për këtë arsye Osmani radiallahu anhu kur ja ka nis me lexu Kur'an, ja ka nis pe elhamit në një recate ka hatme në nas. Ka dalë në suretun nas, kul a'udhu bi rabbin nas. Pse ai e ka meditu, veç ka meditu, u hinë një bot për cilën ato nuk ka qasje shpirti ngarkum, ato ka qasje shpirti qet, jo shpirti trazum. Prandaj ejani në xhami, kur të vini në xhami, çkosh nuk pi bote. Largohuni prej materializmit juj. Janë këtu ta ushqejmë shpirtin e juj, që kur dalim prej tuit, dalim me energji të reja, pozitive, me shpirt të qetë, me mendje të kthjellët, me zemrën plot iman, çdo sfidë me sukses kemi me kalu, inshallah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala adh-dhalimin, wa usallim ala khairi khalqillah nabiyina Muhammad. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك في العالمين حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك في العالمين حميد مجيد فضزوت من القرآن ولا تهنوا ولا تحزنوا ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. Mos u shqetësohuni dhe mos u dobësoni se ju jeni më të lartë nëse jeni besimtar. Zoti na rujt, Zoti na mbroft, Allahu na lehtësoft, Allahu na dhuroft mundësi edhe jetën ku me iman, me kalu jetën kësaj bote dhe me dorëzu shpirtin tonë te madhnia e Zotit, të thon la ilaha illa Allah Muhammedur Rasulullah. Nga thellësia e zemrës, ja jam me mojë të guës, thell nxerre la ilaha illa Allah Muhammedur Rasulullah, që kur të thush po dhe shpis me të lujt, jo që ka tërmete, ka rrug tërmete, ja pektuit la ilaha illa Allah Muhammedur Rasulullah, që veç kur të nxerrësh fjalën la ilaha illa Allah, kërejt probleme që ai kiti do të më qit pektuit trak, don illa Allah veç një zëtë tjetër nuk ka, Zotin apështoft e na lehtësoft. Faleminderit shumë vëmendje e qofshit beku.